Një ndër destinacionet më tërheqëse për pushuesit është fshati piktoresk i Lukovës. Ndodhet vetëm 21 km larg qytetit të Sarandës dhe ofron për pushuesit mundësinë për të kaluar pushime mes detit dhe gjelbërim të natyrës. Natyra e paprekur, uji kristal të Jonit, fshati me kaldrëmin e tij karakteristik dhe me shtëpitë tipike me muret mbuluar me lule janë vetëm disa nga veçoritë që e bëjnë Lukovën të adhuruar për pushuesit. Lukova është një destinacion i ri turistik. Edhe pse kemi vite që kemi filluar që merremi me turizmin, vitet e fundit Lukova ka filluar të jep një akses edhe një kuptim turizmit. Sot aktualisht në Lukovë numërojmë mbi 750 shtretër dhe për ditë shohim interesin e pushuesave të cilët frekuentojnë dhe preferojnë Lukovën dhe plazhet e saj të virgjera, të pa njohura akoma, por që shumë shpejt shohim dyndën nga pushuesat edhe dhe zonave përreth si Borshi apo Saranda, Ksamili, dhe frekuentojmë plazhet tona. Në përgjithësi, çmimet e Lukovës janë më të ulta, 10, ndoshta edhe 20% më ulët nga Saranda ose nga Ksamili, sidomos nga Saranda, se Ksamili është më lartë. Në pikun e sezonit, maksimumi mund të arrijë te 2000 lekë reja një çadër me disa zona, maksimumi. Ndërkohë në muaj të tjerë, maj dhe qershori mund të gjejnë në shumë ambiente, mund të gjendhen edhe në fri të lira. Pa lekë, thjesht pa pagesë. Po, i restoranit apo i barit që mund të marrë një diçka. Maj dhe qershori fillojnë nga 25 euro e më të lartë. Dhoma e apartamenteve, qoftë edhe të hoteleve. Por sigurisht që 15 ditë që i dytë i koriku dhe gushti, dhomat janë mbi 50 euro nata. Ajo që është kryesoria në për restorante tona, mundohemi të ofrojmë produkte vendase, produkte bio. Pije të freskuese apo birat shqiptare që i shohim vetëm produkte shqiptare. Verërat apo rakia apo perimet, si edhe mishi apo peshku. Janë produkte të vendit. Një gjë e veçantë që e gjejmë në Lukovë dhe nuk e gjejmë në asnjë vend tjetër, është qetësia, relaksi që ofron. Siç e dëgjoni dhe ju, dëgjojnë vetëm cicerimat e zogjve, edhe një muzikë e lehtë në fond që i bën klientët tanë të admirojnë Lukovën dhe të vinë sërish dhe sërish. Kemi klienta që i kemi 10 apo 15 vjet nga Gjermania apo nga Holanda që i kemi sërish e sërish. Gjithashtu në Lukovë mund të shumë nga pushues tanë gjatë mbasditeve apo herët në mëngjes i shohim të vizitojmë fshatin e vjetër të Lukovës. Fshati i vjetër, i cili ka një kulturë dhe një traditë, është fshati me kaldrëme dhe me ujin e rrjedhshëm që kalon anës kaldrëmeve e bën ato një diçka që e gjejmë si beratin e vjetër apo si gjirokastra. Dhe shohim që çdo shtëpi ka lyer ato fasadën në shtëpisë të tij me gëlqere, çdo gjë është e bardhë. Dhe të vetëmi gjë e bukur që mund të shohësh janë borzilokët dhe mullagat nëpër muret të tyre të varen me lule. Gjithashtu janë aroma e agrumeve që shumicat e pushuesve dëshirojnë të ecin me këmbë për të arritur plazhet të afërta, të cilat nevojitet rreth 25-30 minuta për të mbërritur në plazh dhe për të gjetur të paktën një orë, sepse është vend shumë malor.
por që e frekuentojnë sepse bëjnë rras plazhit, bëjnë dhe ecjen. Ushqyeset e huaj janë shumë të interesuar për bukuritë e Lukovës. Kodra, det, mal, u pëlqejnë jashtëzakonisht, ujit e pastër të detit, vizitojnë kishat, kemi tre kisha në Lukovë, edhe një kemi në det, në vendin e quajtur Shpella, në plazh. Kemi dhe aty një kishë të vjetër, edhe kemi edhe dy, një në qendër të fshatit, edhe dy i kemi në për vende në parara poshtë. Janë të interesuar shumë, u pëlqen shumë fshati vjetër, gjitha shpit janë pothuajse me keramide, u pëlqejnë kadrëmi, u pëlqen kadrëmi dhe ujit që kalonë anash kadrëmit. Lukova ka një histori të veçantë, sidomos në kulturë dhe sport. Njihet për kulturë evropiane, që në ato vite, për estrada, janë zhvilluar teatre, ka pat aktor shumë të mirë, ka pat edhe futbolista shumë të mirë. Lukova ka patur një aktivitet zgjeruar, sidomos në 70-ën, që u hap dhe aksioni për taracat e reja, të cilat u mbodhën me agrume dhe ullinj, dhe ka pat një aktivitet jashtëzakonisht të mirë. Aksionistët këtu punonin me zelë shumë të madhë, mbaronin dhe iknin u pëlqen të plazhi, mbaronin punë dhe hidhe vinin në plazh, me rinin e fshatit ishin shumë të lidhur, edhe bënim aktivitetet shumë da, sidomos sportive. Këtu në Lukov ka qenë dhe kryeministri Zoti Rama, ka qenë në 85 në aksion këtu. Ka qenë Rama në aksion? Po, ka qenë me profesor pikture me artet figurative. Ti e ke takuar vetë? Po, unë bile kam dhe shok. E keni takuar e keni shok Rama? Po, po, e kam pak shok, qatë herë dhe më ka shok. E ka qenë vitet e fundit që është kryeminist, ka qenë Lukov? Ka ardhur kur inaugurua kompleksi sportiv këtu, edhe u takuam. Po. Çfarë mund na rrëfeni për Ramën në ato vite? Një njeri i kulturuar, piktor i mirë, pikturon të gjithmonë, buzat e detit, ndej nga plakotoj ato vëndet e bukra, ishte shumë i pasionuar, ka vatë dhe në kishën e Krorëcës, i përqeu jashtëzakonisht, i përqerin shumë vëndet. Te manastirin Krorës? Te manastirin Krorës, po, po. Edhe ati e kam vajtur, Rama i ka vizituar bashkë me shok dhe me studentët. Manastiri rrezikon shëmbjen? Po, po. Rrezikon. Di kërë ministri këtë? Nuk besoj të di, sepse i pëlqen edhe do diçka do kishë vendorë. Shumë gjëra nuk i din. Kisha e Lukovës është bërë vonë kjo kisha lartë. Kjo është ndërtuar tashi e re. Po ka qenë, më thoshe, gjishja ime që ishë ndërtuar në vitit dhe gjishja sime. Kurse ajo kisha që është me vjetër, ajo s'mbahet mën se kur është ndërtuar. Shënje prëmte. Ajo s'mbahet mën. Ka një histori të veçantë ajo kishë? Ka mana sa? Po, e di që ka ardhë nga Italia. Nga Napoli. Unë mbaj mën, kur kam qenë në shkollë, se nuk ishte... Kam qenë në shkollë fillore. Vinin oficera, edhe mirni se qelsi kishës ishte e mumbi port, e haprin dhe vinin brënda. Që e shikonin, se nuk ishte vënur akoma e ndaluar feja. E mbaj mund që erdhën di oficer dhe u futën brënda në kishë dhe e pan. Nga ishin... Në vitet e komunizmit? Pa tjetër në vitet e komunizmit. Në vitet... Unë në 53 kam barua shkollën fillore, ka qënë 28, 29, diçka e tillë. Vizitonin kishën, po kurse kishën në poshtë të vjetrën e vizitonin shumë turista. U pëlqente shumë deti, natyra, panoramat, u pëlqenin. Kanë arë shumë aksionistë këtu. Ka arritur dhe në 1500 veta. Shkollat e mesme, shkollat e larta, të gjithë të tëra shkollave, artet, mjekësia, të zdo... Shkolle. Pritja se ka qenë e kërë ministrë në Tiranë? Nuk e di. Në base ka qenë, unë kam gjënë shqitë se në aksion, dhe ndofta e kam parë, po se dija kush qenë.